Endri Beqo, karikaturisti që suporton dhe proteston në përmjet artit të ti, është diplomuar në Universitetin e Arteve në Tiran për skulptur dhe grafik. A i ka marrë pjesë në shumë aktivitetet të ndryshme në kategorinë e karikaturave, si në portrete, dhe ka qenë pjesë e Info Network, ku ka marrë çmimin e dytë në temën e karikaturave dhe BS. A i gjithashtu ka marrë çmime ndërkombëtare në festivalet e strip dhe cartoon dhe në galerin Hamam në Prizren, ku hyri dhe për herë të parë Bienalja e Karikaturës në hartën e Shqipërisë në Niko Nikola në Pogradec dhe e fundit në Ferizaj në festivalin e Shoqatës së Karikaturës Hithi, ku u vlerësua me çmimin për vlerat e larta artistike, ku kontribuonin dhe shtetet e ndryshme të hartës ballkanike. Ka marrë pjesë në ekspozita kolektive dhe tre ekspozita personale me tematikën sociale për tërmetin e Durrësit dhe e fundit për Covidin. Gjithashtu, ilustron artikuj, libra botues për fëmijë, gazeta, karikatura sociale si dhe libra comic book me tematik personale, ku ka marrë pjesë edhe në novelat grafike nga Ministria e Kulturës. Endri, sot imagjinatës tënde i përgjigjen shumë shpejt duart, si nisi ky rrugëtim drejt karikaturës? Unë jam ndikuar shumë nga pjesa e artit të filmave vizatimor, librave që lexoja, artikuj, pralla, ilustrime. Piano që isha në muzikë kalova në konkurs pikture, ka liceu pikturë dhe skulpturë, din akademi, dhe kjo ka qenë karikatura që unë ndërformoj në mirëkuptim fjalës, do të thënë jo në tallës, por në pjesën e humoristike që njerëzit mund të jenë të kënaqur. Pavarësisht simbolikat që unë referohem shumë mediave, shumë situatave, ngjarjeve që krijohen në botë për viruset, luftra, krizë. Këtu më ka të gëcuar më shumë që karikatura më bënd të i kemë gjatë simbolike. Pastaj, nga shikusit, vetëm interneti është ajo që u publikoj edhe që shikojnë edhe varet nga ajo që japë, që flasin me atë lapsi dhe protestojnë me atë lapsi, sigurove. E kuptoj. Pra ti ke zgjedhur nëpërmjet artit tënd të suportosh dhe të protestosh tematika në të gjithë botën po. Që e tërheqin vëmendjen tënde. Po. Kjo është. Ka gjë që nuk shkojnë, thjesht duhet t'i ironizoj disa gjëra që krimet që kështojnë nga duart e njerëzve, që shkelet drejtësia, vritë e fëmijë pas ditës në për luftra, thatësira, çdo gjë, unë thjesht jap mesazhin i kurajues për të doptit, edhe ato shkelësi që dëmtojnë problemet anë botës, jap ironizim, i gacmoj, edhe për t'i parë më shumë gjërat simbolike, se karikatura është filozofi, është simbol që ti duhet ta shfaqësh dhe për t'i dhënë mesazh, edhe kjo është ndikon më shumë. Pastaj njerëzit varet pse inteligjenca e njerëzve varet si e shikojnë dhe se konceptojnë karikaturën. Disa mund të ofendojnë, disa mund ta pëlqejnë. Është e thellë deri diku. Sa i ka mirëpritur Shqipëria artin tënd? Arti është pritur mirë, do të themi që konkurset kolektive që kam bërë si në Kosovë, në pesë vendet, në pjesën e Prishtinës, Kosovës, Prizrenit, edhe në Shqipëri. Shprekur dhe në hartën e Shqipërisë karikatura Bienalja, madhe, organizuar nga Niko Nikola, që është vajzes e ti Flora Nikola dhe sepse në fillim ka qenë gjemisët Hostelit, ato që rënjët e para që në komunisëm kanë ngelur gjurëm, dhe pse jo, sot ta bëjmë në kohën moderne, për të prekur hartën tonë edhe karikaturistët e tjerë. Kjo është që, si që përkryohet në Balkan, kontinent, Europë, konkurse, për bëhet e Shqipëria e dytë në Bienali Plus. Kosova ka angazhime, ka dhe ati konkurse, pas më isha dhe në Ferizaj në fundit. Po, ku ke rëmbyrë një të shmim. Për vlerë të larta artistike, që falenderoj shoqatën karikaturistë Hithi dhe Irmi Mosliu. Këtu ka qenë që unë vetë eci dhe thjesht du të lëviz vetë, sepse po prite, po bërë plane, dëshira, okej, gjithë kemi. Pasaj më jep më shumë pjesa e ilustrimeve, sepse ilustrojë dhe libra për fëmi, praktiko dhe animacionin, forma e balës që unë bëj skulptura dhe ajo më ka angazhuar më shumë akademia, pjesa e profesorave që i përshëndes. Por që më shumë
Bëndja ime trurim është për ande jashtë pjesën e aktiviteteve që organizoj. Si dhe Turqia, këto kontakte që kam edhe rrjetet sociale më ndihmojnë më shumë që e praktikoj. Lind pyetja se si e menaxhon Endri kohën që të merret dhe me tematikat në Shqipëri, por jo vetëm. Gjithsesi ajo që po çove herë do ecë dita para. Kam ato të mia informacionet ose kërkesa nga mediat që kërkojnë ose gazeta që punoj. Koha që kam qenë bëjë nga që karantina që kam punuar 70 punime për Covidin, që më bërë një ekspozit për Covidin. E ka qenë më e mbyllur që mu më ka shpëtuar pisa e kohës nga gjërat kreative, mendime që unë nuk kishë gjithë që së shkonte me situatën e Covidit dhe unë interpretoja në figura, i shfaqa në inkuraim, talja Covidin, si që talja ime ne nga anën që në mori pjesën e biznesit gjërave dhe fillot atë adhjën atë karikaturave për këtë bërat ekspozit. Skulptura është dreka që unë gjatë mazitës punoj, ku kam në një kreativitet ose një punë. Pasi darka është pushimi do njërë në artistë kemi që në darkave do njërë, kur se shojnë do orën të tretë gjithë, do njërë harrojmë edhe na ju njërë ndeli që punojmë aty që japim gjëndjes emocionalit, fantazis. Po që do njërë jam dhe full, do njërë pak ose qka. Cila është kryefjala e punës tënde aktualisht? Thjeshtë të mos urzohem për gjërat, sepse njerëzi kanë nevojë për mua në një gjithë kam, sa jam i ri edhe të investoj në vete. Pavarësisht arti shumë ka është mbietes, është shumë e vështirë kur mban një studio diçka. Dhe në punë do të punë stabil, kjo dije, sepse ne jemi që ka vendosur në të vizim se andi këtej. Dhe thjesht duhet të prekim gjëra që kanë ndihmë me atë dëshirës, ti bësh gjërat me zemër dhe qetësi gjithsaj është tutia, vullneti dhe pasioni. Këto janë tre bazat që është arti. Sot që pasioni yt është kthyer në profesionin tënd, sa i sugjeron ti këtë profesion për të rinjt shqiptar? Ka artista të tjerë që merren me artin e karikaturës deri diku, domethënë. Unë kam sugjeruar edhe kam bërë edhe grup kolektive që kemi bërë të këtë të virës grafike, të strip art al, kemi bërë një viteve 2017 këtë ministria që angazhuam një grup. Është e vështirë grupet që të krijojnë sepse ata më shumë fokusojnë tani para ca piktur për produkte fotografia ose piktura. Ka që kanë dhe karikatura, po është shumë e vështirë që hapa ti të kollaj. Sipas kohës, normalisht që disa gjëra të tjera që mos të dorëzohen edhe ato të vazhdojnë. Pra fillimi është i vështirë, por me kalimin e kohës kur bësh dhe pak më i njohur, kur arti përqafohet më shumë, aty nis. Po, do të thonë unë pajtoj më shumë të puna, se që të regoni të rënetë, unë një postoj, edhe shkushoj njëzit, është ky, ja ta telefonoj, me të fillon kontaktet, kjo që më shkryuar, si karikatura në martesat, karikatura në zyra drejtor, ose durata ditë lindjesh, në formë aktivitete që kam qënë nga bashkia, ose të këto su markete. Këti është kam lëvizur dhe kontaktet i kam akoma dhe ti shpunoj, japa të energjin time dhe kush më lërëson. Le të japim pak në gjyrim intervistës tonë dhe ti do të ndash me ne në mirëmëngjes Shqipërisë, cila ka qenë dhurata më e çuditshme në optikën tënde që të është kërkuar për të realizuar? Për karikaturë? Po. Okej. Nuk është se ka shumë, themi drejtën, por... Okej, është pak personal, sepse unë kam një gjë, unë në karikaturë nuk fusë shumë politik, asë më ka kërkuar për politik, që pa kërkuar për këtë ministrin, për këto dhe më thënë. Tishtë nga që njëri që fanë si i anës partë të pësës, edhe më bërë atës si kur u martua me pësën edhe bërë atë dy si burë e grua. Kjo është një gjë që dishme që unë ngella thash, okej, po e bëj. Por që më shumë më bërkojnë vetëm teme sociale, pjesën e bëhes që kam bërë për hartën e Shqipërisë që hypë në një shkëmbë, dhe shkëmbi nuk e ban dot dhe nga tërmeti krisët dhe nuk e këprek do të bëhen. Ajo është paka shumë godit se që më ka kërkuar për osim. Endri, ne të falenderojmë që ishe me ne në mirëmëngjes Shqipëri. Kërësi.